Krejt totalisht. Cilat ishin kërkesat konkret? Mop klubet e natës deri në orën 3, me qenë natërisht të monitorune me vaksina, ajo së diskutohet, me qenë natërisht edhe sahat të dasme të hapëna, me punu në orarit të pëtynit përsaktune në basë ligjit për tregtit bëndshme edhe në basë të regulorëve komunale, sepse kërkesa, dhe më dhënë, parashtrohet parasyës se gjendja epidemiologjike është stabile, edhe do të thotë gjendja ekonomike nuk është stabile, për kundrazi është shumë rëndune, edhe ju bom publike, ju tregova me vendime, me gjitha, me dhëna, do thotë ATK-s i shpreha, do thotë haptazi me ministrin Latifi, edhe pse nuk është ministri ekonomis, ne po bëjmë presionin tonë që mjau qelë sytë gjithë cilit për e qeveris. A marrët një dritë gjelë vërtë? Jo, nuk muj me marrë, sepse i kanë diso protokolle, i kanë diso takimet të ndryshme që du të më taku tash me komitetin anti-Covid, me këshirë ndërministror. Po, premtimi ke që do të shërtojnë kërkesa tona, brema 24 dhe në 28 orë, tani ne njoftohem dhe varësisht për përgjigjet, përshpresojmë që ka me qeni lajmi mirë, sepse mo nuk është kërkes vetë që gastronomë dhe hotelierve, është një vullnet i gjithë mbarshëm që më mbizotrojnë për hapjen e klubeve dhe për salat dhe dasmave. Kështu që du të më rritë orari i funksionimit bizneseve, du të më rritë orari i muzikës, du të më rritë më rrimundësu hapja e salat dhe dasmave. Jemi da qartësojmë në mëmë për publikun, jena me një gjendje këtë tjetër komplet, gjendja epidemiologjike stabilis e 3 mujë, që do më dhonë na edhe në procesin e vaksinimit tjetra që është rëndësishme, na jemi kampion, jo vetëm në rajon, po jemi edhe shumë vendet të tjera të cilat janë pjesë e BE-s. Kështu që ne asnjëherë s'kemi pasi kërkesë për hapi kur s'ka qenë momenti. Kemi kërku me na subvencionu në momentin kur kemi qenë të mbyllur, ka qenë kërkesë legjitime. Në ditën kur janë hap klubet e natës gjatë verës, në të njëjtën ditë është marrë edhe vendimi për miratimin e pakut së ngjalljes ekonomike. Aty ka qenë edhe masa 2.6 që ka pasur për qëllim domethënë mi financu këto biznese që po mban të mbyllura.